Miratimi i bugjetit prej më shumë se 65 milion euro për komunën e Prishtinës nga opozita pa praninë e pozitës është përgjegjësi e plot e kuvendit komunal. Madje kjo, sipas ligjit për veçeverisje lokale, mund të ndodhë edhe pa praninë e pozitës, sepse kur shumica është prezente, procedurat e votimit mund të zbatohen. Kështu thon nga Instituti Kosovar për Qeverisje Lokale, përderisa një gjë të tillë e pohojnë edhe në organizatën joqeveritare INPO. Besnik Muçaj nga Instituti Kosovar për Qeverisje Lokale thot për Tribuna Channel se miratimi i bugjetit të komunës mund të bëhet nga shumica prezente, por se sipas tij, nëse kjo gjë shikohet nga logjika e qeverisjes, një gjë e tillë nuk do duhet të ndodhte. Miratimi i bugjetit është përgjegjësi e plot e kuvendit komunal, secilit prej kuvendeve komunale. Është rëndësishme që në kuvend komunal të zbatohen procedurat e votimit dhe miratimit bugjetit. Pra është shumica prezente, votimi i shumicës, të kjo është procedura. Megjithatë, nëse shohim në logjikën e qeverisjes, kjo nuk do duhet të ndodhte, për shkak se miratimin e bugjetit e bën legjislativi, mirë po ekzekutimin e tij e bën ekzekutivi. Muçaj shtoi se opozita ka votuar bugjetin në mënyrë që të mos bllokoj punën e kuvendit komunal, duke pohuar se edhe pse këta të fundit janë shumicë, një garë e tillë mes tyre dhe pozitës nuk do duhet të ndodhte. Ai foli edhe për atë se si opozita po zhvillon një politikë të dy kapshme sa i përket bugjetit dhe planeve urbanistike. Kjo është një politikë me dy kute. Na apelon me funksionu kuvendin se na do të jemi këshilltar, por nuk do të lëmë të zhvillohen plane strategjike, planet investuese. Pra nuk mund të qeverisë ekzekutive me një blokadë totale nga legjislativi komunal Prishtinë. Që miratimi i bugjetit mund të bëhet pa praninë të opozitës, e thonë edhe nga organizata INPO, e cila mirret me monitorimin e punës së kuvendit komunal. Valentina Abazi nga kjo organizat deklaroi për Tribuna Channel se një gjë e tillë mund të ndodhë pasi që opozita e ka shumicë në kuvend. Sa i përket votimit të bugjetit pa pozitën, një gjë e tillë është e drejtë, sepse këshilltarët votojnë pikat e rendit të ditës, pasi që është edhe detyrë e tyre, por kjo nuk është etike që të ndodhë pa prezencën e pozitës, sepse rrjedhimisht vështirësohet bashkëpunimi pozit-opozit. Bugjeti i komunës së Prishtinës është votuar me 29 vota për, 1 kundër dhe 2 abstenime.